Shtabi elektorali i deputetit partijës demokratike Gjoku Uldedaj ka denoncuar pikrisht dhjetra dhe cindra denoncimet tardura nga banurët e kësaj zone dhe ka kërkuar që të njësë urgentisht hetimi dhe procedimi penal ndaj personave që po shpërndajnë lekët e dëmshpërblimeve të përmbytjes në mënyrë të jashtë korruptive dhe selektive. Shtabi elektorali i kandidatit Uldedaj thekson se në kuandrin e marveshjes mes OSHES dhe BKT-s ka një munges të plot transparentës e lidrë me afishimin e listave dhe me radhën e pagesave për banurët, duke përdorë metoda primitive, duke kërkuar njerëzit në ambjente familjare dhe private, dhe duke bërë presion në këmbim të votos për partin socialiste. Personat që drejtojnë këtë proces në kundërstim flagrant me ligjin, në mënyrë abuzive dhe selektive, në bashkinë Vaudejës, është Rok Rotani, i zi rezulton me rekorde kriminale i shëqruar nga Viktor Lari, të cilët nuk janë punojës të OSHES, por janë vëdë militantë të Parti Socialiste. Këto persona dhe personat të tjerë në zonën e në nëshkodrus, si dhe ato që i drejtojnë, duhet të ndëshkojnë nga forca e ligjit, pasi jo vetëm që abuzojnë me drejtate e vënuar dhe të mungura dëmsh përblimeve, por po fusin duart në procesin zgjedhur dhe në gjepat e banurve të kësaj zone. Shtabi elektorali kandidatit u ldedaj, fton prokurorin e rethi gjithësor të shkodrës dhe krimin ekonomik të drejtorisë e policisë të shkodrës që të ndërhyn të jetojnë dhe të përqëdojnë penalisht këto persona dhe drejtuset e tyre në nivel lokal që silën si padrinot legve të bugjetit të shtetit. Këj proces të drejtuet me koret cili gjore nga persona të autorizuar dhe ju nga persona me rekorde kriminale dhe dënuar të cilot po abuzojnë hapur kryesisht me shtresat e njerëzve në nevoj. Nëse nuk ka një reagim të shpet nga organi përgurris, krimi ekonomik dhe oshe e do të ketë një reagim të ashpër qytetarë për të vendosur një drejtësi dhunuar për të mbrojtur votën e lirë nga personat me rekorde kriminale dhe nga ato që dirigjojnë këtë proces, përfundon deklarata shpërndar për, për mediat nga zyra e shtabit elektoral të kandidatit Gjokul Dedej.